Kazik Tuna. I think it's Kalima. Kalima. Bardhok. Fusim. Përshëndetje, jemi me Bardhok Jakun. Do të çojmë ushqimet për Antarin. Kemi përgatit mish pule, kemi edhe bukët gati. Unë dhe Kostandini kemi mishin e pules në për këto vasketa, siç e shikoni këtu. Ndërkohë që Afrini dhe Alpini kanë bukën. Do t'i transportoj me kal. Është ai kali vogël atje. Kali Emanuelit edhe kali Bardhokut. Do çojmë Antarin edhe në në zonën e Tarinës, pra pikërisht te me mbiemër Jaku dhe me mbiemër kë kemi tjetër atje? Kaca? Cani. Cani, po. Kaci. Janë shtëpi të prekura nga tërmeti të gjitha. Muça. Edhe me mbiemër Muça. Sa të zgjat rruga Bardhok, vetëm për ata që kemi ndjerë nga këtu me kal. Një orë gjysmë. Duhet një orë gjysmë për të çuqë këto ushqime atje. Është një sakrificë e madhe që bë Bardhoku dhe falenderoj edhe me emër të atyre banorëve. Faleminderit. Për këtë sakrificë që ke bërë. Faleminderit. Emanuel kush këtu? Faleminderit. Ngarkoje këtë, Viva atë se vat në anë. Kishë sistem mund këtu atje. Tani hajde shkëpi. Ti bëni këtu? Ti bëni këtu? Ti bëni këtu? Okej. Ne bëmë këtu dhe edhe bëjtë sistem më këtë, këtë si që e për të këtë. Si do i fuqësh vasketa? A kam fest. Në fest, pra po, hajde. Të duhet me i vonë këshu, me rrasë. Kujdes. Se nuk derdhen këto, nuk kanë rrezik për të derdhen, nga që janë pulja, edhe i fut në rregull. Sa urt rriga?